Tani radhëm për në folur diçka ka më shumë dhe kibrit, e ka asistentja doktor Vlora Ivishi, që njëkosisht është edhe bashka autore e këti libri. I nderuar rektor Universitetit të Prishtinës, profesor doktor Valjan Dima. Të nderuar profesor të Universitetit të Tiranës, profesor doktor Rubena Mojsiu dhe profesor doktor Astrid Bimbashi. Si gjinekologe, profesor Astrid, besoj që në një të natë të shveqë fillimisht të vata prioriteti a profesoreshës Rubena Mojsiu. Të nderuar kolegë të Universitetit të Prishtinës dhe të Klinikës Gjinekologjike Obstetrike. Të nderuar përfaqësues të medjave dhe të shoqërisë civile, miq dhe familjar. Jam i lumtur që unë ju shoh sot këto dhe ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në promovimin e tekstit universitar Gjinekologjia me Obstetrik, Bari, Infermeri dhe Mami. Ne, autorët e këti teksti universitar, në kryer me profesoreshën e nderuar, profesor dr. Mirvete Paqarada nga Katedra e Gjinekologjisë me Obstetrik, unë Vlora Ademi Ibishi, ligjëruese në Katedrën e Gjinekologjisë me Obstetrik, dhe doktoresha Niftevne Kongjeli, specialiste e Gjinekologjisë me Obstetrik, jemi këto që të flasim për tekstin universitar Gjinekologjia me Obstetrik për Infermeri dhe Mami, se si dhe të ju informoj se pse e kemi konsideruar shumë të rëndësishme botimin e këti libri në këtë moment. Duke qenë dëshmitar të zhvillimeve të hapshme në fushën e mamis dhe infermeris, gjithashtu zhvillimeve të hapshme të zhvillimit të programeve studimore në të tri nivellet e studimeve, bachelor, master dhe të doktoratës, në njërën anë kemi një zhvillim të hapshëm dhe në anën tjetër kemi vrejtur se ekziston një munges e literaturës nga fusha e gjinekologjisë me obstetri. Prandaj, kjo edhe ka qenë ajo shpytja jonë, ajo piknisja kryesore, pre nga ne kemi vendosur që të përvishemi punës, uftohet me ideje në profesoreshës Mirvete Paqarada, të përvishemi punës dhe me një përpushtim të madhë, një që nga ka marrë një kohë të gjatë, të arim deri në këtë pikë ku edhe sot kemi ceremonin e promovimit të librit. Të gjithë e di se mësimdhënia, dituria, shkenca nuk njohin as kufi lingvistik e as gjeografik. Studentët tanë deri tash kanë shfrytzuar dhe shfrytzojnë edhe literaturën, edhe hapësirat që te kalojnë edhe kufit e Kosovës edhe gjuhën tonë. Mirë po, ne kësaj radhe ju kemi mundësuar që bibliotekën e tyre ta pasurojnë me një tekst universitar i cili është unik. E quaj unik pasi që së pari është në gjuhën Shqipe, pastaj përmbajtja e librit për post literaturës ndërkombëtare dhe referencave të kohës së fundit ndërkombëtare përmban edhe elemente apo përmbajtje nga vendi jonë. Gjithashtu, karakteristik apo që e bën edhe më unik është fakti se libri është zhvilluar në një bashkëpunim të ngushtë me kolegët e nderuar të Universitetit të Tiranës. Një qëllim i dytë apo një objektiv i dytë i botimit të këtij libri që për këndër rëndësia është sikur se edhe objektivi i parë ka qenë që ne si autor të japim një kontribut qoftë edhe simbolik literaturës e cila njëkohësisht paraqet një nga kriteret për akreditimin e programeve akademike dhe në këtë rast programit akademik të mamis dhe të infermeris. Për fund do të thoja, ne me përgjegjësi të plotë duhet të kujtojmë angazhimin, punën dhe sakrificën e gjeneratave të tëra të intelektualve, të profesorve, të cilët punuan me përkushtim dhe arritën që të mbajnë gjallë Universitetin e Prishtinës. Madje,
që ta mbajnë gjallë Universitetit i Prishtinës, madje arritën edhe që ta zhvillojnë në rrethana dhe kushte kur kërcënohej ndoshta edhe ekzistenca e tij. Prandaj, duke i kujtuar ata, ne do ta kuptojmë se është përgjegjësi e jona, është obligim i yli. Ne jemi përgjegjës që me përkushtim të punojmë në mbrojtjen, zhvillimin dhe avancimin e Universitetit të Prishtinës, si dhe në mbrojtjen e cilësisë të mësimdhënies. Unë edhe njëherë ju falenderoj për pjesëmarrje. Për mua personalisht, si bashkautore e këtij teksti universitar, sot është një ditë e veçantë. Dhe e veçanta e kësaj dite janë dy elemente. E para është, domethënë, promovimi i librit, tekstit universitar, Ginekologjia me obstetrik për mami dhe infermieri, dhe madhështinë kësaj dite jashton prezenca juaj. Ju faleminderit.